a che ne menduan d'ogni herta filoni ditam pa macchiato. Kjo është thuaj se pa mundur në vendin ku thuet se përgaditet macchiato më e mirë në botë. Qytetarët e Kosovës i qelin syt me macchiato e pastaj a fillojnë punës. Turistët të cilët e kanë provuar macchiato në Kosovës e kanë cilësuar si më të mirë në botë. Blogeria Joe Piazza për Yahoo Travel kishte shkruar se macchiato e përgatitur në Kosovë është më e shijshme se në vendin e saj të origjinës, Itali. Po, ku kanë mësuar banakjerët e Kosovës ta përgatisin një macchiato të tillë? Macchiato pregadisim kogja mëti, pak pe interneti, pak ashtu, pe përvojës e tira. Punojmë shankest prej kogja mëti, prej viti 2007 që është hap lokali këto, punoj si menager, menojna që e kena macchiato në kogja të mirë. Është macchiato ma e mira në Evropë, menoj edhe jashtë Evropës. Për dalem nga të tjerët, shqiptarët e pinë macchiato nga dalë, teksa qëndrojnë për disa orë në për lokale me shoqëri, zakonisht duke tymosur cigare dhe duke biseduar. Kjo është mënyra se si të rinë të papun e kalojnë kohën e lirë, ndoshta se çmimi macchiatos konsiderohet si i vlefshëm për xhepin e tyre. Ajo kushton 50 cent deri në 1 euro, varësisht nga madhësia.